Danja dhe Egli ndodhen në mes të një debati të tensionuar, duke ngritur zërin ndaj njëra-tjetrës në oborrin e shtëpisë. Të gjithë banorët i shikojnë nga larg, ndërsa situata duket se po përshkallëzohet. Egli është e acaruar dhe flet me nervozizëm, ndërsa Danja përpiqet të mbrohet duke argumentuar mendimin e saj me një ton të prerë. Ti gjithmonë mendon se je e pagabueshme, Egli. Por realiteti është ndryshe. Ti nuk e pranon kur je në gabim dhe gjithmonë përpiqesh të nxjerrësh të tjerët keq. I thotë Danja me nervozizëm, duke e shikuar drejt në sy. Egli e shikon me përçmim dhe i përgjigjet menjëherë, Mos më trego mua se çfarë bëj unë. Ti je ajo që nuk di të luash ndershëm. Ti vetëm bën sikur je e sinqertë, por në fakt je një servile që kërkon të mbash anën e njerëzve që të japin avantazh. Në atë moment, Gjesti, i cili po i dëgjonte nga larg, vendos të ndërhyjë. Ai afrohet me një shprehje serioze në fytyrë dhe ngre dorën, duke u futur mes tyre për t'i ndarë. Mjaft, mjaft. Boll u grindët kot. Unë e dëgjova të gjithë bisedën dhe sinqerisht, Egli, ti je në gabim këtë herë. Thotë ai me vendosmëri, duke i drejtuar një shikim të prerë Eglit. Egli e shikon me habi dhe zemërim. Ti po mbron Danjën tani? Që kur je bërë avokati i saj? E pyet ajo me ironi. Gjesti tund kokën dhe përgjigjet me qetësi, por me një ton të vendosur, Nuk është çështja se po mbroj Danjën, është çështja se ajo ka të drejtë. Ti po e sulmon pa arsye dhe po përpiqesh ta nxjerrësh keq, kur në fakt ajo nuk ka bërë asgjë gabim. E kupton që ndonjëherë duhet të pranosh edhe kur je gabim? Danja e dëgjon me vëmendje dhe ndihet e mbështetur nga fjalët e Gjestit. Ajo kalon duart në mes dhe buzëqesh me ironi. Ja, më në fund dikush që thotë të vërtetën. Egli, nga ana tjetër, bëhet edhe më nervoze dhe tund kokën me zhgënjim. Ti thjesht do të dukesh si njeriu i mirë, Gjesti. Por unë e di që edhe ti bën lojën tënde. Asnjë këtu nuk është i pastër. Thotë ajo dhe largohet me nervozizëm, duke e lënë Gjestin dhe Danjën të shikojnë njëri-tjetrin. Gjesti psherëtin dhe i drejtohet Danjës, Mos e merr personalisht, Egli është thjesht shumë impulsive. Më vonë do ta kuptojë që ti nuk i ke bërë asgjë. Danja tund kokën dhe qesh lehtë. E di, por është lodhshme të debatosh me të. Gjithsesi, faleminderit që ndërhyre. Gjesti buzëqesh dhe i jep një të shtyrë të lehtë në shpatull, duke e kthyer atmosferën në diçka më të lehtë. S'ka përse. Thjesht nuk më pëlqen kur dikush akuzohet padrejtësisht. Ndërkohë, banorët e tjerë fillojnë të diskutojnë për këtë debat, duke bërë analiza të ndryshme mbi situatën. Por një gjë është e sigurt, ndërhyrja e Gjestit e bëri edhe më të komplikuar marrëdhënien mes tij dhe Eglit. Danja dhe Egli ndodhen në mes të një debati të ashpër, duke shkëmbyer fjalë të forta në dhomën e ndenjës. Atmosfera është e tensionuar dhe shikimet e tyre të ngulura tregojnë qartë se asnjëra nuk ka ndërmend të tërhiqet. Danja, e acaruar, ngre tonin dhe i drejtohet Eglit me një shprehje zhgënjimi në fytyrë. Egli, unë gjithmonë kam qenë pranë teje. Të kam mbështetur, të kam ndihmuar në çdo moment kur ke pasur nevojë. Si është e mundur që tani, në vend që të jesh mirënjohëse, ti po më kthen shpinën sikur unë të isha armik? Egli, duke tundur kokën dhe duke mërmëritur diçka me vete, i përgjigjet me nervozizëm. Unë nuk po të kthej shpinën, Danja. Thjesht, e kuptova që nuk mund t'i besoj më askujt këtu. Nuk e di më kush është i sinqertë dhe kush thjesht po bën lojën e tij. Danja e shikon me zhgënjim dhe psherëtin. Po si nuk mund të më besosh mua? Unë isha ajo që të mbrojta kur të gjithë ishin kundër teje. Unë isha ajo që të kam dëgjuar dhe të kam dhënë këshilla sa herë ke qenë në vështirësi. Dhe tani, vetëm sepse dikush të ka mbushur mendjen me fjalë boshe, ti më trajton sikur unë të kem bërë diçka të keqe? Egli kalon dorën në flokë, duke e ndjerë tensionin e momentit. Danja, nuk është kaq e thjeshtë. Ka shumë gjëra që nuk i di. Unë thjesht kam nevojë për hapësirën time dhe për të kuptuar se çfarë po ndodh në të vërtetë. Danja tund kokën me zhgënjim dhe kalon duart në mes. Në rregull, Egli. Nëse kështu mendon, atëherë nuk kam çfarë të bëj më. Por dije që kur ta kuptosh se kush janë ata që të kanë përdorur, ndoshta do të jetë shumë vonë. Ajo kthen shpinën dhe largohet me hapa të shpejtë, duke e lënë Eglin të qëndrojë e ngrirë në vend, duke menduar për fjalët e saj. Ndërkohë, disa nga banorët e tjerë që kanë qenë duke dëgjuar nga larg fillojnë të komentojnë situatën, duke krijuar një atmosferë edhe më të ndezur në shtëpi. Egli dhe Danja ndodhen në dhomën e ndenjës, ndërsa atmosfera mes tyre është e tensionuar. Egli duket e irrituar dhe nuk mund të përmbahet më. Ajo e shikon Danjën me një shikim të mprehtë dhe, pa e menduar dy herë, i drejtohet me një ton të ashpër. Ti je një servile, Danja. E di shumë mirë çfarë ke bërë. Nuk e prisja këtë nga ty. Shpërthen Egli, duke kryqëzuar krahët. Danja, e kapur në befasi nga akuzat e Eglit, e shikon me habi, por brenda saj zemërimi fillon të vlojë. Më thuaj një arsye të vetme pse po më akuzon kështu. Unë nuk kam bërë asgjë kundër teje. I përgjigjet ajo, duke u afruar një hap më pranë Eglit. Egli nuk lëkundet. Mos u bëj sikur nuk di asgjë. Ti më tradhtove. Ma bëre pas shpine. Më ke hedhur poshtë për të përfituar vetë. I thotë ajo me një ton të ngritur, ndërsa sytë e saj shndrisin nga zhgënjimi. Danja e shtrëngon nofullën dhe tund kokën e zhgënjyer. Unë nuk i bëj ato gjëra. Ti thjesht nuk e duron dot që të tjerët të kenë mendimin e tyre. Nuk është faji im që ti sheh armiq kudo. Egli qesh me ironi dhe tund kokën. Ti e di shumë mirë se për çfarë po flas. Po bën sikur nuk kupton, por e vërteta është që ti ma bëre pas krahëve. Dhe tani, kur të ballafaqoj, bën sikur nuk di asgjë. Danja nuk mund ta përmbajë më veten. Unë nuk kam nevojë të të jap llogari ty, Egli. Ti gjithmonë dramatizon gjithçka dhe kërkon fajtor kur ndoshta problemi është te vetja jote. I thotë ajo me një ton të ashpër, duke u kthyer nga Egli me nervozizëm. Tensioni mes tyre rritet, ndërsa të dyja shohin njëra-tjetrën me inat. Banorët e tjerë fillojnë të hedhin vështrime kureshtare drejt tyre, duke pritur se çfarë do të ndodhë më tej. Situata është gati të përshkallëzohet edhe më shumë. Loredana dhe Jozi janë ulur pranë njëri-tjetrit në një cep të shtëpisë, larg syve dhe veshëve të banorëve të tjerë. Atmosfera mes tyre është e qetë, por njëherazi e mbushur me pritshmëri. Loredana e shikon Jozin me një buzëqeshje të lehtë, sikur po mendon diçka prej kohësh dhe më në fund ka vendosur ta shprehë. Jozi, thotë ajo me një ton të butë, duke e parë drejt e në sy. Ke menduar ndonjëherë si do të jetë jeta jonë pasi të dalim nga shtëpia? Jozi e shikon me kureshtje, duke u mbështetur më mirë në divan. Hëmëmë pse po ma bën këtë pyetje? Loredana buzëqesh dhe kalon gishtat në flokët e saj, sikur po përgatitet të thotë diçka të rëndësishme. Sepse kam menduar shumë për këtë dhe mendoj se ndoshta ne të dy mund të bëhemi një çift i vërtetë, jo vetëm brenda shtëpisë. Jozi hap sytë i befasuar, duke mos e pritur një deklaratë të tillë kaq hapur. Po ti e di që këtu brenda gjërat janë ndryshe. Jashtë është një botë tjetër, një realitet tjetër. Loredana tund kokën, duke u afruar më pranë tij. E di, por kjo nuk do të thotë që ne nuk mund ta provojmë. Deri tani kemi kaluar shumë momente të bukura bashkë, kemi ndihmuar njëri-tjetrin, kemi qeshur, kemi bërë lojëra. Nuk mendon se ndoshta kjo mund të jetë diçka më shumë se thjesht një lojë? Jozi qëndron për disa sekonda në heshtje, sikur po përpunon fjalët e saj. Pastaj buzëqesh lehtë dhe i shtrëngon dorën. Nuk e di, Loredana, por, nëse ti e ndjen kështu, ndoshta ia vlen ta provojmë. Më pëlqen ideja që të mendojmë për diçka më shumë se ky spektakël. Loredana qesh dhe e shikon me një shkëlqim në sy. Atëherë, pse të mos bëjmë disa plane? Mund të udhëtojmë diku pas spektaklit, të kalojmë pak kohë vetëm ne të dy dhe të shohim se si do të funksionojë gjithçka mes nesh në jetën reale. Jozi tund kokën me miratim, duke u dukur më i bindur për idenë. Kjo më duket interesante. Le të shohim si do të shkojë çdo gjë. Ndoshta ky është vetëm fillimi i diçkaje të bukur. Të dy qeshin dhe vazhdojnë bisedën e tyre, duke ëndërruar për një të ardhme që ende nuk e dinë nëse do të bëhet realitet apo thjesht një iluzion i krijuar nga loja brenda shtëpisë. Jozi dhe Loredana janë ulur në një cep të shtëpisë, duke u siguruar që askush nuk i dëgjon, ndërsa fillojnë të diskutojnë për planin e tyre kundër Gjestit. Të dy duken seriozë, ndërsa fjalët e tyre janë të mbushura me vendosmëri dhe strategji. Unë nuk e duroj dot më Gjestin, thotë Loredana me nervozizëm, duke përplasur duart mbi tavolinë. Ai sillet sikur është i pathyeshëm, por në të vërtetë është thjesht një manipulues. Është koha ta largojmë nga loja. Jozi tund kokën në shenjë miratimi, ndërsa mbështetet në karrige dhe e shikon Loredanën me një shprehje të menduar. E di, ai po bën shumë lëvizje të rrezikshme dhe po mundohet të na hedhë të gjithëve kundër njëri-tjetrit. Nuk mund ta lëmë të vazhdojë kështu. Nëse nuk e ndalim tani, ai do të na eliminojë një nga një. Loredana psherëtin dhe kalon gishtat në flokët e saj, duke u menduar për një moment. E vetmja mënyrë që ai të largohet shpejt është me një zarf të zi. Nëse arrijmë të krijojmë një situatë të rëndë kundër tij, do ta detyrojmë vëllain e madh ta nxjerrë jashtë menjëherë. Jozi buzëqesh me ironi dhe mbështet bërrylat mbi gjunjë, duke u afruar më pranë saj. Dhe si do ta bëjmë këtë? Duhet një plan i zgjuar, diçka që të duket si një shkelje e rëndë e rregullave nga ana e tij. Nëse veprojmë me kujdes, ai do të jetë i eliminuar para se të kuptojë çfarë po ndodh. Loredana ngre vetullat dhe një buzëqeshje dinake i shfaqet në fytyrë. E thjeshtë. E dimë që ai ka një temperament shpërthyes. Nëse e nxisim mjaftueshëm, mund ta bëjmë të reagojë ashpër. Ndoshta edhe ta detyrojmë të thotë diçka të palejueshme ose të sillet agresivisht. Pastaj, vëllai i madh nuk do të ketë zgjidhje tjetër veçse ta dënojë me zarf të zi. Jozi qesh dhe shikon nga larg, sikur po planifikon çdo hap në mendjen e tij. Për këtë duhet durim. Nuk mund ta bëjmë menjëherë, sepse do të duket e qëllimshme. Duhet të krijojmë situata që ta shtyjnë drejt gabimit, ta bëjmë të ndiejë presion derisa të shpërthejë vetë. Loredana tund kokën, duke u pajtuar plotësisht me idenë. E saktë. Do të veprojmë ngadalë, do ta bëjmë të ndihet i izoluar, do ta vendosim përballë të gjithëve. Dhe kur të vijë momenti, ai do të bëjë një hap të gabuar dhe paf. Zarfi i zi do ta largojë nga loja. Të dy qeshin lehtë, duke ndier kënaqësinë e planit të tyre të fshehtë. Ata e dinë se për ta zbatuar këtë duhet të veprojnë me kujdes dhe të jenë të duruar. Por në mendjen e tyre, largimi i Gjestit është tashmë një fakt i kryer, vetëm koha do ta vërtetojë. Egli dhe Gjesti ndodhen në mes të dhomës së ndenjes, ndërsa tensioni mes tyre rritet nga sekonda në sekondë. Pas disa shkëmbimeve të fjalëve të ashpra, Egli humb durimin dhe, me një ton të prerë, i drejtohet Gjestit, Ti je një budalla, Gjesti. Nuk e kupton që gjithë këto që bën nuk kanë asnjë kuptim. Vetëm përpiqesh të luash lojëra dhe të manipulosh njerëzit rreth teje. Gjesti qesh me ironi dhe tund kokën, sikur të mos e marrë seriozisht atë që po dëgjon. Pse nervozohesh kaq shumë, Egli? Mos ndoshta sepse e di që kam të drejtë? I thotë ai, duke u përpjekur ta provokojë edhe më shumë. Egli e shikon me nervozizëm dhe i afrohet edhe më shumë, duke folur me një ton edhe më të ashpër. Ti gjithmonë mundohet t'ia futësh të tjerëve. Nuk të intereson askush përveç vetes tënde dhe vetëm sa bën lojëra të pista. E kupton apo jo? Gjesti tund kokën, duke buzëqeshur sikur të kënaqet me zemërimin e saj. Egli, ti gjithmonë mendon se unë kam ndonjë plan të fshehtë. Po ndoshta je ti ajo që sheh shumë teori konspirative aty ku nuk ka asgjë. Egli përplas duart dhe shikon nga banorët e tjerë që janë dëshmitarë të debatit. Të gjithë e dinë se si je ti, Gjesti. Nuk je aq i zgjuar sa mendon. Më mirë pranoje që nuk je asgjë tjetër veçse një manipulues i dështuar. Gjesti vazhdon të qeshë dhe i afrohet edhe më shumë. Nëse jam aq budalla sa thua ti, atëherë pse po më kushton kaq shumë vëmendje? Mos ndoshta të interesoj më shumë seç do të pranosh? I thotë ai, duke e sfiduar me një shikim provokues. Egli tund kokën dhe largon shikimin me nervozizëm. Mos u lodh kot, Gjesti. Nuk ka asnjë shans të më manipulosësh mua. Unë e di shumë mirë se çfarë njeriu je. Banorët e tjerë shikojnë të habitur këtë debat të tensionuar mes tyre, ndërsa Gjesti buzëqesh me vetëbesim, sikur të kishte arritur atë që dëshironte, ta acaronte edhe më shumë Eglin, saj. Gjesti dhe Egli janë ulur në këndin e tyre të preferuar në kopsht, larg syve të banorëve të tjerë, duke diskutuar për situatën brenda shtëpisë. Egli, me krahët e kryqëzuar, duket e menduar, ndërsa Gjesti, i mbështetur pas karriges, hedh vështrimin drejt shtëpisë, ku Jozi dhe Loredana po qëndrojnë bashkë. Unë të them një gjë, Egli, fillon ai, duke tundur kokën me mosbesim. Ata të dy, Jozi dhe Loredana, nuk kanë asnjë ndjenjë për njëri-tjetrin. Gjithçka që bëjnë është për lojë, për strategji. Egli ngre vetullat dhe e shikon me kureshtje. Po pse mendon kështu? Ndoshta ndihen mirë bashkë, thjesht nuk e tregojnë aq shumë, thotë ajo, por në zërin e saj duket një farë skepticizmi. Gjesti buzëqesh me ironi. Egli, unë e njoh shumë mirë Loredanën. Dhe gjithashtu e njoh Jozin. Ata nuk janë të dashuruar. Nuk ka ndjenja aty, vetëm lojë dhe kalkulim. E shikon vetë si sillen. Një ditë janë shumë afër, ditën tjetër as që flasin me njëri-tjetrin. Egli psherëtin dhe sheh nga çifti në fjalë. E vërtetë, disa herë duket sikur nuk kanë fare kimistri, por ndoshta është mënyra e tyre e të shprehurit, thotë ajo, ende duke e analizuar situatën. Gjesti tund kokën. Jo, Egli. Nuk është ashtu. Loredana është shumë e zgjuar dhe e di shumë mirë si ta përdorë këtë marrëdhënie për të qëndruar sa më gjatë në lojë. Dhe Jozi? Ai thjesht ndjek lojën. Ai është i bindur se duke qenë çift në shtëpi, mund të fitojnë më shumë mbështetje nga publiku. Egli buzëqesh lehtë, por ende duket e pavendosur. Mund të kesh të drejtë, por ndoshta nuk është e gjitha një lojë. Ndoshta mes tyre ka diçka të vërtetë që ne nuk e shohim. Gjesti qesh dhe ngre supet. Po mirë, le të presim dhe ta shohim. Por unë të them që kjo është thjesht një marrëveshje mes tyre. Dhe në momentin që loja do të kërkojë diçka ndryshe, ata do ta braktisin njëri-tjetrin pa asnjë problem. Egli hesht për një moment dhe më pas e shikon me një shprehje të menduar. Mbase ke të drejtë por gjithsesi është argëtuese t'i shohësh. Gjesti qesh me ironi. Po, e vetmja gjë e mirë në këtë marrëdhënie është drama që sjell. Kjo i bën gjërat më interesante këtu brenda. Të dy qeshin lehtë, ndërsa vazhdojnë të vëzhgojnë çiftin në fjalë, duke pritur që loja të zbulojë të vërtetën e saj. Gjesti dhe Egli ndodhen në kuzhinë, larg syve të tjerëve, por tensioni mes tyre është i dukshëm. Egli ka një shikim të ftohtë dhe të prerë, ndërsa Gjesti, me duart në xhepa, përpiqet ta shpjegojë veten. Egli, të lutem, dëgjomë një moment, thotë ai, duke u përpjekur të mbajë një ton të qetë. Nuk ishte asnjëherë qëllimi im të të lëndoja. E kupton këtë apo jo? Egli tund kokën dhe shikon nga dritarja, duke shmangur kontaktin me të. Gjesti, gjithmonë thua të njëjtën gjë. Më ke lënduar disa herë dhe çdo herë vjen me justifikime. Nuk të besoj më. Gjesti afrohet pak më shumë, por pa e kaluar kufirin e saj të hapësirës personale. E di që ndoshta nuk më beson tani, por unë nuk doja që gjërat të përfundonin kështu. Thjesht, ndonjëherë them gjëra pa menduar dhe më pas e kuptoj se mund të të kem lënduar. Nuk ishte me qëllim. Egli kthehet nga ai me një shikim të mbushur me zhgënjim. Pse gjithmonë duhet të ndodhë kështu, Gjesti? Pse gjithmonë duhet të lëndohem unë në fund? Gjesti ulet në një nga karriget dhe lëshon një psherëtimë të thellë. Unë nuk e di ndoshta sepse unë jam një idiot që nuk di të shpreh ndjenjat e tij siç duhet. Ndoshta sepse ndonjëherë them budallallëqe dhe nuk e kuptoj që po të lëndoj. Por e di një gjë me siguri, Egli, nuk dua të të shoh të mërzitur për shkakun tim. Egli e shikon për disa sekonda, si duke e studiuar, pastaj kthen kokën mënjanë dhe psherëtin. Gjesti, nuk e di nëse mund të të besoj më. Kam dëgjuar shumë fjalë, por veprimet e tua tregojnë diçka tjetër. Gjesti e shikon me sytë e tij të sinqertë. Atëherë më lejo ta vërtetoj me veprime, jo me fjalë. Mes tyre bie një heshtje e ngarkuar me emocione, ndërsa Egli duket se po lufton me mendimet e saj. A do të mund ta falë ajo Gjestin, apo kjo do të jetë thjesht një tjetër bisedë pa zgjidhje, saj? Gjesti, me buzëqeshjen e tij të zakonshme dhe qëndrimin e tij lozonjar, i afrohet Danjës teksa ajo është e ulur në divan duke biseduar me banorët e tjerë. Ai e shikon me një vështrim ngacmues dhe e përshëndet me një ton të ëmbël, duke dashur t'i tërheqë vëmendjen. Danja, e di që të kanë thënë shumë herë, por unë po ta them përsëri ti je vërtet shumë e bukur, i thotë ai, duke i buzëqeshur dhe duke e parë drejt e në sy. Danja, e cila tashmë është mësuar me batutat dhe ngacmimet e Gjestit, qesh lehtë dhe rrotullon sytë, duke mos i dhënë shumë rëndësi komplimentit të tij. Gjesti, mendoj se po i keqpërdor shumë këto fjalët e bukura nuk funksionojnë gjithmonë, i thotë ajo me një ton tallës. Gjesti nuk dorëzohet lehtë. Ai i afrohet edhe më shumë dhe, duke i bërë një gjest me dorë, i thotë, Po unë nuk po të them gënjeshtra, e kam seriozisht. Ti e di që gjithmonë ke qenë një ndër më të bukurat këtu dhe përveç kësaj, ke edhe një karakter shumë interesant. Danja e sheh me një buzëqeshje të lehtë, por nuk duket e impresionuar. Ajo kryqëzon krahët dhe i përgjigjet, Po mirë, Gjesti, nëse e ke seriozisht, atëherë pse më komplimenton vetëm kur të vjen ty për shtat? Pastaj, unë nuk jam si ato vajzat që bien pre e fjalëve të bukura nuk e vras mendjen shumë për këto gjëra. Gjesti tund kokën, duke bërë sikur po mendohet për fjalët e saj. Po ndoshta duhet ta them më shpesh atëherë. Apo duhet të gjej një mënyrë tjetër për të të bërë të kuptosh se vërtet mendoj që je e bukur? I thotë ai me një ton flirtues. Danja qesh dhe e shikon me një shikim sfidues. E di çfarë, Gjesti? Mund të provosh çfarë të duash, por unë nuk impresionohem kaq lehtë. Nuk është aq e thjeshtë të më bësh për vete. Gjesti qesh me të, duke e kuptuar që Danja nuk është nga ato vajzat që bien pre e lojërave të tij. Megjithatë, ai duket se e shijon këtë sfidë dhe nuk ka ndërmend të ndalet së ngacmuari atë. Banorët e tjerë që po dëgjojnë këtë bisedë qeshin, duke e bërë situatën edhe më argëtuese.